Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi përsëri në emisionin Pa Filtra në NTV Televizion. Unë jam Artur Nura. Sot do të diskutojmë aktualitetin politik dhe do të shohim nga pikpamja e opozitës. Kam kënaqësinë t'ju bëj me djegji i ftuar i emisionit sotëm është zoti Luciano Boci, nën kryetar i Partisë Demokratike. Sigurisht, iri themelimit Partisë Demokratike është për ta nënvizuar. Faleminderit që jeni me mua, zoti Boci. Kënaqësi, Artur, pas kaq kohësh të rishihemi edhe të jemi në transmetim bashkë. Është kënaqësi e veçantë për mua, sepse ju kam parë e pranoj në transmetim live me simpati si politikan me një statur të duhur. Jo të gjithë na japin simpatinë. Sot do flasim për sfidën që keni. Duhet ta pranojmë që keni përballë një sfidë të vështirë, një pushtet të gjithanshëm të së majtës, veçanërisht të kryeministrit Rama, por dhe probleme brenda partisë tuaj. Cila është strategjia e protestave që e keni lajmëruar, e ka lajmëruar zoti Berisha çdo ditë gjatë gushtit, për në shtator, tashmë jemi në shtator. Rëndësishme është thelbi i lajmërimit ose i paralajmërimit dhe ajo që është artikuluar dhe që legjurme edhe tek publiku është përcaktimi që protestat do jenë vazhdueshme dhe të qëndrueshme. Në fakt edhe në kontaktet që kemi pasur me qytetarë dhe me antarë Partisë Demokratike apo me përfaqësues të tjerë të opozitës, insistohet pikërisht tek kjo, jo tek bërja e protestave sporadike, por e rëndësishme është që të jenë të qëndrueshme dhe të vazhdueshme. Dhe kjo përcakton edhe më pas edhe natyrën e protestave. Protestat në shoqëri demokratike janë të llojeve të masive dhe të mesazheve të ndryshme. Ka protesta të mëdha, madhështore, kombëtare, sikurse ka protesta lokale, protesta të grupeve të interesit, protesta të punonjësve të caktuar, të qytetarëve për kauzat të tyre, kauza lokale apo kauza kombëtare. Dhe të gjitha këto do jenë në fokusin e vëmendjes së opozitës për t'i iniciuar, për t'i drejtuar dhe kauzat qytetare më pas për t'i shëndruar në kauza politike dhe si kauza politike pasqyruara edhe në formën e ideve dhe zgjidhjeve në programet e afërta të zgjidhjeve lokale apo në programet kombëtare politike, kur zgjidhja e tyre arrin këtë lloj niveli dhe ka këtë lloj domosdoshmërie. Dhe në këtë aspekt edhe protesta e paralajmëruar për inceneratorin e Tiranës shihet si një, themi, lloj proteste specifike në raport me protestat e zhvilluara deri tani nga opozita. Është një lloj gjetje për një kauzë shumë të madhe, kauzë që del jashtë Tiranës dhe është kombëtare, kemi të bëjmë një aferë me një korrupsion masiv të qeverisë të drejtuar nga kryeministri që ka një simbolik shumë të madhe në raport me Tiranën, pasi është inceneratori i vetëm i cili nuk është ndërtuar, por për cilin janë disbursuar milionat e eurove, vazhdohet paguhet edhe nga bashkitë e tjera që depozitojnë mbetjet e tyre në sharr, dhe që i është nështruar një skeme korruptive të pastrimit parave, si kurse inceneratorët e tjerë të Fierit apo të Elbasanit, që ndonë se egzistojnë si mas fizike, nuk kanë një përmas funksionimi tyre, janë të fikur njëri sepse nuk kolaudohet, nuk është parametra normali, një Elbasanit është fikur dhe nuk din as të ndezin dhe as të mbajnë dhe as të mirëmbajnë, ndosha edhe nuk funksionon fare pasi dhe verifikimet janë në teren, janë penguar gazetarët, politikanët, thuashti që ata janë objekte të sigurisë lartë, sigurisë ushtarake. Por jemi tek protestat. E mora këtë shembull për të ilustruar diversitetin e protestave që synohet të iniciohen. Dhe si kjo e inceneratori do ketë edhe të tjera, ku do të përhapura në Shqipëri, atje ku problemet janë më akute, më delikate, sepse ne dimë që jeta jonë është mbarsur me këto probleme dhe për cilat duhet të protestohet, por do të shoqërohen dhe me protesta kombëtare të fuqishme në bulevardin qendror të Tiranës. Ju keni protestuar edhe 4 vitet e shkuara me Partinë Demokratike edhe Lëvizje Socialiste për Integrim. Këtë radhë ju lëvizni sigurisht me njerëzit çdo ditë dhe kontaktoni. Këtë radhë
do ketë më shumë energji proteste, do është më motivuar qytetaria për t'u mbështetur. Cilat janë rezultatet e deritanishme? Artur, jemi gjendur gjithmonë për balë kësaj kërkese. Kërkesa jo thjesht për të bërë protest, por kërkesa për të qëndruar në protest, për të qëndruar në çfarë do lloj formati, por për të qëndruar dhe për ta vënë protestën në funksion të zgjidhjes politike, sepse kemi bërë protesta më përpara dhe të mëdhaja shumë 10-12, por nuk kemi arritur një zgjidhje politike, sepse zgjidhja politike rrëzohesh përgjatë zhvillimit protestës, për ato arsye që tashmë janë artikuluar. Dhe përderisa ato arsye që kanë ekzistuar kanë rënë, nuk ka marrëveshje me majorancën, nuk ka pajtim për kauzat qytetare me majorancën, atëherë ne insistojmë tek qëndresa dhe vazhdueshmëria e protestës si kërkesë qytetare për të arritur qëllimsinë qytetare, jo vetëm tërheqjen e qeverisë ndaj vendimeve arbitrare, siç është rasti i qendratorit Tiranës, por marrja e përgjegjësive penale, shkuarja e saj para organeve drejtësisë dhe deri në vendime politike të shkurtimit të ditëve të saj, të zhvillimit të një situate zgjedhore të paparashikuar për te datës të përlogaritur në formë matematikore. Pra, jemi përballë kësaj kërkese që protesta të shndrohet në instrument të arritjes qëllimeve politike dhe jo të jetë një ilustrim i qëllimeve tona politike, që presin në inkubacionin e zemërimit datën e zgjedhjeve, qoftë kjo zgjedhje administrative, lokale, apo qofshin zgjedhje politike. Drejt. Kjo është strategjia e protestës. Ndërkohë, ju tashmë shqyqyr zotit në gjuhën popullore, jeni në parlament, nuk e bojkotoni më. Cila është strategjia juaj parlamentare? Si do t'imponoheni, pavarësisht numrave, në parlament? Jemi në situatë të minuar, Artur, për shkak edhe të asaj mungese që artikuluat. Rregulloria e parlamentit ka pësuar ndryshime drastike dhe opozitës i lehet një hapësirë kohore minimalistike, përgjatë së cilës ajo nuk mund të shpalos të gjithë qëndrimet, akuzat apo tezat e saj. Është një gjetje hileqare që është bërë në bashkëpunim atë ish opozitën e re, por përposë kësaj duhet i shtojmë edhe mënyrën arbitrare të menaxhimit të seancave plenare nga drejtuesja e kuvendit, që sillet me fjalën sikur e ka pront karrikës vet dhe jo që është element lirie dhe demokracie, mundohet ta ndërpres deputetin, mundohet mos i jap fjalën, bën veshin e shurdhër dhe syrin qorr kur ne e kërkojmë fjalën për momente caktuara procedurale apo replikuese apo për zbatuar rregulloren. Dhe them atë gjykimin tim, ajo fush e minuar në raport me atë çka ne kërkojmë të transmetojmë nuk është se arrin maksimalen. Edhe unë aksionin politik brenda parlamentit e shoh pak domosdoshmërisht që duhet të kompensohet me forma të tjera të transmetimit shqetësimeve dhe problematikave tona, dhe një nga këto forma është mënyra mediatike, deklaratave të ndryshme politike, por jo thjesht para ekranit, takime me grupet e interesit të qytetarëve, takime në rajone problematike, edhe mënyrat e tjera të komunikimit siç janë dhe ne i artikuluam bashkë që janë protestat e formateve të ndryshme. Pra, ai aksioni i mbarshëm parlamentar ka humbur atë tisin e klasik të përplasjes dy forcave apo tre forcave ku secila bën debatin e saj dhe publiku merr mesazhe. E kanë kapur parlamentin, e kanë shndruar thjesht në atë që konsiderohet noter qeverisë, hartojnë ligje për oligark, hartojnë ligje për të goditur drejtuesit e opozitës. Pra është shndruar në një branch, në një zgjatim të ekzekutivit. Dhe ka referohen ligjit të ri të lustracionit. E keni fjalën për një qëndrim politik ndaj këtij ligji. Pra, edhe pyetja është, cili është qëndrimi i rithemelimit të Partisë Demokratike ndaj projekt ligjit që po
punohet nga Partia Socialiste, por dhe nga një pjesë e Partisë Demokratike, duke se ka një evolim në këtë drejtim. Cili është qëndrimi politik i Partisë Demokratike rithemelimit? Artur, kam fjalën për ligjet që favorizojnë klientelën e Ramës, ligje me karakter fort ekonomik, dhe pse jo njerëzit dhe afër qeverisë të denoncuar tashmë nga Partia Demokratike. E kam fjalën për ligjin e investimeve strategjike, e kam fjalën për ligjin për kompensimin e fermerëve, ku sjell në vëmendje që është kërkuar një favorizim i tyre dhe është hedhur poshtë, zoti Duka ka qenë propozuesi, dhe unë solla dy shembuj për të thënë që kur bëhet fjalë për interesin e qytetarëve, e fermerëve, parlamenti voton kundër, dhe kur bëhet fjalë për një listë investime strategjike që kushdo që është afër Ramës mund të shpallet strateg investues, e themi ironik këtë, por mund të marrë lehtësira madje edhe investim nga buxheti i shtetit, ndërkohë që ka tendenca edhe për të hartuar ligje personale, jo për ligjin e lustracionit. Ligji ilustracionit ka një ironi brënda, është një ligjë që nuk mund të vijë dhe të na serviret ne nga ata që mbartin fajin e skaluarës historike. Duam, s'duam ne, historia është mbi shpatullat e brezave, dhe brezi aktual i maxhorancës sotme ka mbi supe mëkatet e pararenzve, sepse emri është ndryshuar, ndërsa trashëgimia e organeve famkeqe, sigurimit të shtetit, mënyrave të metodave të tyre të konkretizuara tek patronazhistët dhe jo vetëm mënyrat, metodat, po dhe njerëzit e trashëguar ekzistojnë dhe kanë pozita kyçe në administratën publike, sikurse dhe brenda Partisë Socialiste, ndoshta dhe në grup parlamentar. Dhe kjo lloj ironie duhet të zhduket, pasi kjo ironi është ajo që na solli sot këtë autoritet dosjesh pa autoritet, i cili madje si pas akuzave të fundit, ka tentuar të falsifikoje edhe dosje dhe duhet të mbaj përgjisi, ka një akuz reale, konkrete, penale për këtë autoritet. Mos harrojmë që për te i kësajt, kemi pas një propozim real, konkret, Partisë Demokratike në vitin 2010 për një ligjë shumë të fortë lustracioni, i cili parashikonte nxjerrjen nga jeta publike dhe politike të atyre që kishin qenë bashkëpunëtorë të sigurimit të shtetit dhe që kishin punuar në administratën e lartë të diktaturës para viteve 90 në gjitha llojet dhe nivelet e organeve. Por atëherë, me sa kujtoj, ndjes që për familjarët e tij, se ndoshta edhe prekën, mbaj mend që edhe njerëz që drejtonin gjykatën kushtetuese apo ishin nivele të tilla, ishin pjesë të organikave të para viteve 90 dhe rezulton që ka disa deputet që kanë qenë bashkëpunëtorë nga e majta, po kanë përshtypjen edhe nga e djathta. Dhe Partia Socialiste ankimoi në gjykatë kushtetuese ligjin e lustracionit, që ishte shumë rigjid, letkisht edhe nga e djathta, nuk kishte asnjë hezitim nga Partia Demokratike. Dhe madje do zbuloheshin, dhe kjo do ishte e mira, sepse çdo operacion e shëron edhe trupin, i jep, ka benefitet e veta. Dhe ky ligj u rrëzua poshtë për të ardhur pastaj në vitin 2013, ku na u servirë një lloj gjysma gjel, një gjysmë ligj ilustracioni që solli autoritetin. Dhe po këto njerëz që na sollën këtë gjysma ligjin në vitin 2013, qekën iniciator të bërjes e një ligji ilustracioni. Jo, fare, ilustracioni është i domosdoshëm, shoqëria shqiptare, politika, administrata duhet ndahet njëherë mirë, njëherë duhet ndahet mirë, njëherë për gjithmonë nga e kaluara, nga hijet e skaluarës, dhe duhet që të modernizohet në të gjitha format dhe pikpamjet, dhe një nga format dhe pikpamjet është edhe kjo gjë e skaluarës. Dhe ne jemi për domosdoshmërinë e një ligji të tillë, por nuk jemi që ky ligj të na propozohet si gjysma ligj nga ata që mbartin thash mëkatin e skaluarës dhe kanë hijet e skaluarës. Paktën kanë një lloj, do të thënë, faji brenda tyre dhe duhet të jenë të barazlarguar, le t'ia lënë Partisë Demokratike, sepse është ajo iniciatore këti ligji, është ajo që e ka dorëzuar dhe propozimi ynë ka qenë dhe mbetet shumë i thjeshtë. Po, drejt, është i domosdoshëm, po të rimarim ligjin e 2010-s dhe të rregullojmë ato vërejtje të gjykatës kushtetuese që bën që ai ligj të kthehej mbrapsht
dhe në pas ta paraqesim në parlament, majoranca mos ketë asnjë drejt të futjes së duarve, por të marri pasojën e veprimit të këtij ligji, ashtu siç pretendon në deklarata publike. Në qoftë se ky ligj më pas synon që të jetë me orientime individuale, momentale, atëherë ai humbet atë seriozitetin. Ne nuk duam që mos e humba seriozitetin dhe iniciativa lustracionit dhe ligji, le ta bëjmë atë të 2010-s dhe jemi larg këtyre drithijeve të së sotmes edhe larg çdo lloj presupozimi për qëllime personale. Por një pyetje kam unë. Juve ju lajmëroi opinionin publik, zoti Berisha, që jeni kryetari i grupit parlamentar. Është bërë një mbledhje e grupit, jeni zgjedhur dhe pyetja në vazhdim është si do veproni me kolegun tuaj, i cili përmendet si kryetar grupi dhe parlamenti e njeh formalisht atë zotin Engeleda Libeje. Kjo besoj është nga sfidat më të vështira që keni ju personalisht, por dhe Partia Demokratike. Artur, unë personalisht nuk e konsideroj sfidë, nuk kam sfidë me zotin Alibeaj, dhe pretendoj që qenia në kryet grupit është një detyrë dhe detyrë që duhet ushtruar në raport me koordinimin e luftës politike që duhet bëj Partia Demokratike në sallën e parlamentit, të aksionit saj politik. Dhe nuk ka të bëjë me karrierat personale të njerëzve të caktuar, pavarësisht se është emri im, thash sfida nuk është midis me dhe zotit Alibeaj, zoti Alibeaj e ka sfidën me vullnetin e demokratëve. Unë jam në pozicionin e nënkryetarit Partisë Demokratike, jo i komanduar dhe as i emruar, unë jam aty në saj të votës së demokratëve dhe vendimeve tyre që u iniciuan që në 11 vjetor dhe që sollën ndryshimet themelore drastike në Partinë Demokratike, në drejtimin e saj, por dhe ndryshime statutore. Ndërkohë, statuti i Partisë Demokratike, po jo vetëm i riu, por çdo statut e përcakton qartazi që një nga nënkryetarët drejton grupin parlamentar. Dhe miratimi i deputetëve është për një nga dy nënkryetarët. Nuk mundet që dikush që mban një drejtim tjetër apo që nuk e mban këtë drejtim të jetë kreu i grupit parlamentar. Flasim për ligjet që rregullojnë bashkëjetesën dhe funksionimin e një partie politike. Por interpretimin politik jam parimisht dakord, po pritet po, një vendim gjykate apo jo? Njoja që i bën kuvendi është një njoje për ta shfrytzuar për qëllimet e veta që të godas dhe të mbaj të ndezur konfliktin brenda Partisë Demokratike dhe që një kohësisht të ndërtoj një ligjërim fals me pjesën tjetër që brenda cilës ka idealist, ka deputet aktiv, ka njerëz që e duan Partinë Demokratike, por për rrethana subjektive ndoshta dhe rrethana tjera gjenden në një pozicion të vështirë dhe ju kujtoj që mund të kemi ngjarje siç ishte ngjarja për shembull e procesit fals të zgjedhjes së presidentit ku një pjesë e deputetëve u zhytën ta themi në formë të shprehjes popullore me kokë në një proces që gjëja do kishte produkt real, por e pan veten të mashtruar tërsisht nga Rama dhe në fund fare ngritën duar për pjetë që procesi ishte i trukuar, por ne u futëm sepse menduam se tjere tjere. Mos harojmë që kemi akoma në tavolin procese ku Rama me mazhorancën e tij ka në dispozicion votat, mund bëjë çfarë doj, duke tërhequr prej kapistalli pikërisht një pjesë të Partisë Demokratike për të legjitimuar të gjitha vendimet e tij që në fund fare, në atë vizën e fundit, janë kundër Partisë Demokratike dhe janë kundër funksionimit të demokracisë në vend. Drejt. Të flasim për reformën elektorale. Sfida politike më e afërta dhe sfida që do ju vëjë në provë, rithemelimin, unë personalisht kam drejtën të kemë mendimin tim, shpresoj së bashku dhe jo të ndarë, me gjitha të duhet konsideruar dhe një loj shiizmi që kanë Partinë Demokratike. Flitet për Tiranën. Tirana është zemra e betejës politike. Do pranoj Partia Demokratike, pra rithemelimi,
që t'ja lë Partisë së Lirisë dhe nominohet Zoti Meta si kandidati për ballë Erjon Velisë. Cili është qëndrimi politik dhe si do të veprojë Partia Demokratike ndaj kësaj sfide? Është sfide edhe kjo. Zoti Nura, unë mendoj që kësaj pyetje i ka dhënë vetë përgjigje jo më larg se dje Zoti Meta. I pyetur rreth kësaj teme, ai është përgjigjur që ka kërkesa të tjera në angazhimin e tij politik më të larta dhe kryesore është rikthimi i demokracisë në Shqipëri, që vërtet është jo më e rrezikuar, por është e rrëzuar. Dhe këtë i ka caktuar si mision vetes, duke shmangur edhe një përgjigje pohuese apo mohuese ndaj mundësisë së kandidimit të tij. Por bashkëpunimi ynë brenda frontit opozitar me Partinë e Lirisë dhe me partitë e tjera është i mbështetur mbi parime dhe standarde që nuk përsërisin skemat e skaluarës ku ka ndarje territoresh. Ajo që është pranuar nga Zoti Meta dhe është iniciuar nga Zoti Berisha janë primaret për zgjedhjen e përfaqësuesve të qytetarëve në kryet bashkive si qytetarë të parë që drejtojnë lokalitetet. Dhe Zoti Meta dhe Zoti Berisha e kanë futur si modalitet në përzgjedhjen e kandidatëve. Pra, nuk do jenë thjesht liderët e partive politike në bazë marrëveshjeve tyre në opozitë që do përcaktojnë cilët do jenë emrat për kryetar bashkie si kandidat, por do jetë vota e antarëve të partive përkatëse për të përcaktuar se cili njeris, cili person me formimin e tij pretendohet që të jetë qytetari i parë i kryeqytetit për rastin konkret, por edhe i qyteteve dhe i bashkive më saktë të tjera për rastet e tjera. Dhe këtu është një debat që është krijuar në fakt nga edhe iniciativa e vetë Zotit Meta për të pasur në fokus të goditjes tij pikërisht drejtuesin e Tiranës, jo për arsye konkurence, por për arsye se shihet si simbol i zhvillimit të korrupsionit në mënyrë masive dhe kjo lidhet sidomos me çështjen e inceneratorit të Tiranës, por edhe me elemente të tjera të mënyrës si është menaxhuar bashkia, cilat janë denoncuar nga Partia Demokratike, por edhe nga Partia e Lirisë. Pra e shoh pa një shqetësim këtë lloj fashe themit për hapur dhe që nuk besoj se me vëmendjen e dur, ndoshta jo shqetësim, por me vëmendjen e dur, sepse Partia Demokratike është partia kryesore e opozitës dhe kryeqyteti është qyteti kryesor i Shqipërisë. Kështu që nuk traditën, mund të po, tolerohet. Në traditën opozitare kështu ka qenë, një themi ndër ligjet, një ndër ligjet e pashkruara të marrëveshjeve të partive politike në opozitë është që partia më e madhe drejton edhe kryeqytetin që ka kandidatin e saj. Tash dinamikat e marrëveshjeve politike kanë ndryshuar në drejtimin pozitiv, mbështeten në parime dhe në standarde, jo vetëm në përcaktime dhe përjashtime. Dhe unë nuk dua të shpreh asnjë retorik përjashtuese, por duke mos lënë asnjë pikë pyetje që personalisht mendoj që në ato primare do prevaloj një kandidat që vjen nga Partia Demokratike. Dhe në raste tilla kur ka dëshira, primaret mund të zhvillohen edhe të përbashkëta dhe ku secili mund të shprehë me votën e tij dëshirën për të pasur një kandidat. Pyetja e fundit, zoti Boçi, si do ta zgjidhni hartën territoriale? Ka qytete bastionet tuaja që kanë më pak kanë vota shumë dhe mundësi zgjedhje pak. Do gjendet hapësira e dur për ekuilibër? Ky është koncepti politik i ndarjes territoriale, cilin e zbatoi Rama në servirjen e copëzimit të fundit të territorit Shqipërisë në 61 bashki dhe që ka sjell më pas edhe këtë konkludim politik. Dhe duket qartazi, ja ju e thatë në mënyrë krejt intuitive që Rama nuk bëri një reformë territoriale në shërbim qytetarit, por e bëri në shërbim partisti, duke kalkuluar numrin e votave dhe për këtë arsye hoqi territori, i bashkoi, i ribashkoi me qëllim që të rrëmbente sa më shumë bashki. Ne në konceptin tonë kemi që bashkia është një njësi jo politike thjesht, sepse edhe politike është mënyra si formatohet,
por është një njësi administrative që i shërben qytetarit. Në qovë se njësia nuk arrin të qoj shërbimin në pikën fundore të saj, në të njëtën cilësi si në pikën më tafërt, atëhere ka dështuar reforma teritoriale dhe kjo ka ndodhur, dhe në qovë se bashkia nuk ka kompetenca, po i rëmbejë nga pushteti qëndror, atëhere ajo nuk ekziston, dhe nëse bashkit një pjesë e madhe janë vështirësi financiare të pandimura nga qeveria, atëhere kjo ndarje përsëri nuk funksionon. Pra ne kërkojmë një ndarje efektive në shërbim të qytetarit. Ajo çështja e kalkulimit votave sigurisht është në post bërje logarish dhe ne në një situatë politike përcaktojmë zonat influente apo jo, por nuk synojmë që ndarjen teritoriale ta bëjmë arriviste në funksion të një qëllimi politik për drejtimin e një njësie. Ti shërbejmë qytetarit, pastaj do shohim edhe këto kalkulime që na i detyron më shumë majoranca se sa jemi të prirur vetë për t'i parë si t'tila. Okay. Ju falenderoj, zoti Boçi, që ishit në emisionin Pa Filtra. Ju uroj punë të mbarë, sepse sigurisht ju presin me siguri takime. Dhe këtu mbyllet pjesa e parë e emisionit për sot. Falenderoj dhe unë, Artur. Kënaqësi. Mos u largoni nga NTV Televizion. Pjesën e dytë do të flasim për paketën e dytë që qeveria shqiptare ofron ndaj ekonomisë në krizë, me një ekspert ekonomist. Qëndroni me ne. Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi përsëri së bashku në pjesën e dytë të emisionit Pa Filtra sot këtë ditë që është ngjeshur dhe me lajme të tjera, por ekonomia është më e rëndësishmja. Nga ekonomia vjen gjithçka. Nuk ka politika të cilat nuk lidhen me ekonominë. Dhe së fundi, tani, do të diskutojmë për paketën e dytë financiare të qeverisë Rama në raport me krizën ekonomike me cilën përballohet globi, por në mënyrë të veçantë edhe Shqipëria. Për ta bërë një gjë të tillë, sigurisht duhet të drejtohemi ke ekspertët tanë. Sot kam kënaqësinë të bëjmë dije që me mua drejt për së drejti është eksperti ekonomist profesor Enrico Ceko. Përshëndetje, Enrico. Përshëndetje, ju falenderoj shumë për mundësinë për të diskutuar për këtë çështje që unë besoj që gjithë qytetarët tani kanë filluar që të jenë të interesuar. Është kënaqësi për ne, Enrico, se nëpërmjet jush kuptojmë dhe ne një çik më shumë nga politikat ekonomike të qeverisë, edhe nëpërmjet nesh edhe qytetarët. Si e gjykoni ju këtë aktin e dytë normativ të qeverisë? Është i vonuar në kohë? Si e gjykoni ju si ekspert? Pyetja juaj është shumë e drejtë. Duhet kemi parasysh që paketa e parë ishte deri në qershor. Dhe pastaj korri gusht, shtator, bile edhe një pjesë e qershorit ngelën pa mbështetje qytetarët. Po. Sidomos qytetarët që janë ata që quhen shtresa e pa privilegjuar apo që kanë nevojë për mbështetje. Dhe tani u premtua që në korrikë dhe në gusht disa herë që qeveria që nga shtatori do fillonte paketën e dytë të ndihmës apo të mbështetjes apo të rezistencës sociale, se i kanë vënë nga 100 emra këse. Tani duhet të jemi çik koshien që ç'a ndodhi me paketën e parë. Po, sa eficiente ishte ajo dhe a është në kohë kjo e dyta? Po, paketa e parë pretendoi që kishte 7 pika. Edhe un po, edhe mund t'i rendis shpejt e shpejt. Indeksimi pensioneve. Tani kjo nuk e kuptoj pse u fu pjesë e paketës, sepse indeksimi pensioneve është detyrë vjetore e qeverisë. Edhe duhet të ishte parashikuar buxhetin e shtetit për vitin 2022, që kur u bë buxheti i shtetit i vitit 2022, që në dorë apo dhjetor. Kështu që s'ka pse të ishte pjesë e paketës parë. Pika e dytë, kompensimi i rritjeve të çmimeve shportës deri në 3000 lekë. Po, kjo ka qenë një pikë që me të vërtetë ishte një pjesë e paketës dhe u mendua që do të përfitonin në përgjithësi që nga prilli, maji dhe qershori për 3 muaj, rreth 576.000 persona në gjithë vendin këtë pjesën e 3000 lekësh. Po në të vërtetë ka patur edhe shumë probleme me pagesën e pensioneve, biletat tani në shtator, këto ditë para të muajit nuk ka patur lekë në për sportelet e pensioneve. Pika 3. Mbështetje për fermerët me naftë pa taksë. Tani kjo ka qenë edhe para bile, edhe themi që po mbështesin fermerët,
Edhe themi që është skema më korruptive që mund të ketë ekzistuar ndonjëherë në Shqipëri në lidhje me subvencionet e fermerëve. Ndërsa kjo qeveri e vuri pjesë paketës së parë ndihmës. Jo, më kjo ishte në buxhet shtetit. Kjo ishte e parashikuar. Domethënë këta një gjë e futin në dy vende, ose edhe në mundësisht edhe në tre vende. Nuk është serioze. Si për shembull të thuash që me lekët që kemi nga buxheti i shtëpisë do blejmë laptop për kalamajt për shkollë, edhe pasaj thua që laptopin e bleva dhe për çunën dhe për gocën. Po jo, nuk është ashtu. Nuk mund të thuash që naftën po e subvencionojmë nga buxheti i shtetit, edhe pasaj po e fut subvencionin e naftës nga ndihma për paketën e parë. Do të jemi serioz. Pika e katërt e paketës, kompensimi i rritjes së çmimit të transportit publik. Po kjo është gjëja më normale për një qeveri, që duhet i përgjigjet rritjes së çmimeve dhe të ndihmoj qytetarët. Të mos harojnë që për shembull në muajin e fundit pjesa më e madhe e qyteteve të mëdha në Evropë, transportin me tren për punë të përditshme qytetarëve kanë bërë falas. Dhe kanë reduktu dhe çmimin e biletës, jo që të mbajnë konstant. Dhe pika 5 e paketës rezistencës, ishte zero taks për paga dhe në 20.000 lekë. Puna është që qeveria tashme e kishte parashiku që kjo gjë të ndodhte në korrik. Në fakt, qeveria e përshpejtovi këtë dhe e bëri në prill. Po e kishte planifikuar buxhet edhe këtë. Nuk është se është një gjë e re. Nuk është se është pjesë e paketës. E kishte planifikuar buxhet. Pika 6. Rritje pagës minimale me 20.000 lekë, nga 30.000 lekë në 32.000 lekë, në 2.000 lekë. Po edhe kjo ka qenë parashikuar me buxhetin e vitit 2022. Nuk është se është një gjë e re. Domthonë, të rrim drejt të flasim drejt. Jo gjërat që kemi parashikuar në buxhet që shesim sikur janë paketë ndihmës për qytetarët. Drejt, zoti Çeko, mos i kego një gjë. Unë dëgjova zonjën Belinda Balluk, kërkoj ndjes, Delinda Ibrahimaj, lapsus, e cila i referoj pritshmërive për të ardhurat në buxhet, që ishin të kaluar, edhe pritshmërive për të ulur debitin e buxhetit. Ndërkohë që ne si konsumator, ne si taksa pagues, po e vuajmë ekonominë, pra po shpenzojmë më shumë e po blejmë më pak. Kurse qeveria i ka rritur të ardhurat, si mund të ma interpretosh këtë gjë personalisht ti nga pikpamja profesionale? Po mirë, zonja tha vetëm pritshmëria për të ardhurat, apo jo? Kaq. Po, do të thotë që kanë futur në arkën e shtetit më shumë të ardhurat. Jo. Pritshmëria zonjës mund të jetë më pak të ardhurat. Zonja tha pritshmëria për deficitin buxhetor. Po ne nuk e dim se cila është pritshmëria e zonjës për deficitin buxhetor. Duhet ta thoshte që presim deficit buxhetor më të lartë apo më të ulët, që pastaj të bëjmë krahasimin. Tash me këtë terminologji kështu të vakët, që po hedhin një gurë në lum edhe 100 zgjut nuk e nxjerrin dot nga lumi, zonja duhet na thotë cila ishte pritshmëria e saj për të ardhurat. Do rriteshin apo do uleshin? Edhe nëse do rriteshin sa përqind, edhe në vlerë absolute, edhe nëse do uleshin, apo jo? Kemi rritur pritshmërinë për të ardhurat. Atëherë, nëse unë them që të ardhurat ne prisim që të zbrisin me 20% dhe e kemi realizuar planin, atëherë edhe pritshmëria që ka realizuar. Po është realizuar me 20% më pak. Kështu që këta mjeshtra të marketingut edhe këta mjeshtra të lojës së dyfishme në fjalën, më mirë ta mbyllin gojën, se sa të hedhin shashka e të këpucin pralla për publikun. Zonja në qofë se është zonjë inteligente, të thot me vlerë absolute dhe me shifra edhe me relative, se sa është pritshmëria. Pasaj nga të tregojnë e prallat që pritshmëria, kemi rritur pritshmërin për të ardhurat, apo kemi ullur pritshmërin për deficitin buxhetar. Në qofë se të ardhurat janë rritur se janë rritur çmimet. Dhe në qofë se janë rritur çmimet, bizneset paguajnë shumë taksa. Nuk se janë rritur të ardhurat nga një politike famshme e qeverisë. Pra çdo gjë e paguan konsumatori, fundori, si në rastin e përfitimit biznesit dhe ashtu dhe përfitimit të qeverisë. Jemi ne që vetëm e vuajmë. Nëse themi që ka një bord për vendosjen e çmimeve të karburanteve, qytetarët duhet ta dinë që gati 35-40% e çmimeve të karburanteve janë taksa, të cilat shkojnë në buxhet shtetit.
Atere, në 220 lek naft, 90 lek janë taksa. Se po t'i ishte ashtu për shumë dhe qeveria e ishte akcizën për karburantët, që është 90%, edhe ne do t'a merim naftën me 1.7 euro, me 1.6-1.7 euro, do më dhe me 100 lek, me 190 lek, si që ka Marisi, si që ka Kosova, si që ka Maqedonia. Pse qeveria e mban akcizën? E pra... Po, le ta diskutojmë paketën e dytë, zoti Ceko, zë për zë. I referohet gjithmonë, duke i referuar ministres, 520.000 pensionistë do të marrin bonusin dhe do të kem përfitim të transporti publik. 520.000 është një shifër e madhe për rastin shqiptar, se ne 2 milion jemi gjithsej. Po, a do të thotë gjë kjo? Si e gjykoni ju këtë? Është populizëm, është thjesht të bëjmë PR-in ton, apo është eficiente? Po jo, më kjo është thjesht PR. Këto kanë qenë pjesë e buxhetit shtetit 2022. Shtimi 3.000 lekë i pensionit për këta pensionistët ka qenë pjesë e buxhetit 2022. Kjo pjesë e mbështetjes për transportin, edhe pjesë e buxhetit edhe pjesë e paketës fiskale të parë. Tani, me qenë se këta 3 muaj nuk e dhanë mbështetjen, qeshor, korri, gusht, edhe e fillojnë tani në shtator, duan të ashesin paketën e dytë fiskale, duan të ashesin sigur është paketë e re. Në një kohë që është paketa e parë fiskale, dhe është buxheti shtetit për vitin 2022. Pasaj, në qohë se të thua 520.000 pensionist janë 20% e popullësis. Do më thënë, e kuptoni se sa të varfër janë shqiptarët, kur 20% e popullësis do marrin mbështetje nga qeveria? Po, po. Pavarësisht se sa është mbështetja. Ka disa shifra cilat janë vetëm shqiptare, nuk i gjenë vënd tjetër. O pra, ne të kemi 20% të njerëzve që janë pension, dhe të kemi dhe nivellin e papunësisë 20%, atëre kush dhe i paguaj pensionet e këtyre që janë pension? Ne, me shifrat e shtetit, kemi gati 560.000 punonjës që janë në sektorin privat, edhe gati 190.000-200.000 punonjës në sektorin publik. Do me thënë, raporti i punëtorit që janë sektorin publik me punëtorit që janë sektorin privat është 1:3. 1:2, 1:3. Ky është skandal. Në gjithë botën është 1:10. E ndoshta edhe 1:20. 1% shumë e vogël e popullsisë punon në sektorin publik në botë. Tani këta i marrin ta njerëzit në punë, se i duhen votat, 200.000 njerëz në sektorin publik, që rroga mesatare është 40.000 lekë, 45.000 lekë, janë 600.000 vota, se kanë nga 2-3 vetë në shni, nga 2-3 persona në shni. Edhe këta qeveria nuk i ka pjesë e mbështetje sociale, se i qunë sigur janë pasur. Po që i pasur i mund t'jesh me 400 euro në rogë, në i kohë që Evropa e ka rogën 2.000-3.000 euro në mujë? Dhe më, kjo është një PR i pasër, një marketing i pasër, që që kjo pjesë e bonusit... Një element i rëndësishëm, jemi dhe në krizë globale nga pikpamja e energjisë elektrike, këta kanë menduar të vendosin 220 milion për të mbajtur të pandryshuar çmimin e energjisë për familjet dhe biznesin e vogël. A duhen komplimentuar për këtë? Po. Shikon, ajo që nuk kuptoj unë, është që si qytetarët e Shqipërisë nuk ngrihen aty në revolt që të kërkojnë çmimin e energjisë elektrike zero. Shqiptarët nuk duhet të paguajnë asnjë lek për energjinë elektrike dhe asnjë lek për ujin në rubinet, sepse jemi ndër vendet më të pasura në botë për ujë, për prurjet hidrike dhe ne 99% e energjisë kemi nga hidrocentralet. Që na i ka dhënë ato ujë na ka dhënë Perëndia, nuk na ka dhënë qeveria. Po në fakt energjia kemi bazën hidro. Të paguaj sa një vend që nuk prodhon energji elektrike, sa një vend importues. Ne jemi vend që teorikisht jemi vend që duhet i realizojmë nevojat për energji elektrike me burime tona të brendshme. Nuk kemi pse të importojmë gjatë vitit total. Pavarësisht se në periudhë thatësire importojmë, por në periudhë që ka shira eksportojmë. Po balanca duhet të jetë në favorin tonë.
Atëherë pse duhet rritet çmimi i energjisë elektrike kur ne realizojmë vetë produktin? Nëse eksportojmë energji elektrike, ta eksportojmë me çmimin ndërkombëtar. Po për konsumin vendas, çfarë do të thonë? 14.000 metër kub prurje ujore ka Shqipëria, nga 7 basenet më të mëdha ujore që kemi, që nga veri unë ju. Të gjithë pjesa më e madhe lumejve të Ballkanit derdhen detin Adriatik dhe derdhen territorin e Shqipërisë me përjashtime të vogla. Është pasuria më e madhe që kemi. Dhe këtë pasuri për qytetarët e Shqipërisë, energjia elektrike dhe uji duhet të jenë pa lek fare, sepse na ka dhënë Zoti. Na ka dhënë Perëndia, nuk na ka dhënë qeveria, e përsërisë. Po, çfarë ta nuk e menaxhojnë si duhet energjinë që prodhojmë me energjinë që importojmë. Pra eksport-importi duke se qalon. Pa, shiga. Po të themi gjithë tjetër, në që këta energjinë që eksportojnë, eksportojnë natën edhe ka shumë mundësi, duhet pak këtu duhet futet kontroli shtetit, sepse ka shumë mundësi që e faturojnë me çmimin e ditës edhe bëjnë sigur e shesin natën, ose e faturojnë me çmimin e natës edhe bëjnë sigur e shesin ditën. Sepse çmimi i ditës me natën, kur eksporton është për gjysma e çmimit është natën. Në qoftë se ditën supozojmë eksporton me 600 euro, natën e eksporton me 300 euro. Edhe këta eksportojnë ditën, e futin me fitim me 600 euro dhe e deklarojnë sigurisht me shitje 300 euro, sigurisht natën. Këtu duhet futet kontrolli i shtetit ta shikojë mirë këtë punë. Drejt. Pra ju thoni që duhet verifikuar në nivel 100 euro diferencë. Kush e merr? Në nivel të shkeljes së ligjit apo jo? Po patjetër. Patjetër. Është shumë e kollaj për ta verifikuar. Është kollaj ta bësh bilancin. Sa ke prodhuar, sa ke shitur, sa ke bler. Ka raport të drejtë apo çka? Edhe çfarë të 24 orëve. Sepse ditën energjia shitet në dy fishin e çmimit natës. Po. Në fakt, do më thënë, ministra dje në Komisionin e Ekonomisë e paralajmëroi paketën. Akoma nuk e kanë eficiente. A mund të themi, por mos shkojmë gjërë, po në vendet e rajonit, si janë paketat e ndihmës në vendet e rajonit në raport me paketën e qeverisë Rama? Po, kjo është një pyetje mjaft interesante. Greqia ka dhënë 600 euro për person për këtë periudhë si ndihmë. Përveç pagesës pensionit, përveç pagave, për gjithë qytetarët, që sa kanë lindur, që janë gjallë, lindje gjallë, të gjithë njerëzit që jetojnë në territorin e vendit të tyre, që kanë pasaportë greke, marrin 600 euro. Ta marrin kështu Evropa Jug-Lindore. Greqia, Austria, dha 1000 euro për person, pavarësisht nga mosha. Kosova, dha 100 euro për pension, para 2-3 javësh. Që i ka të ardhurat më të ulta se Shqipëria. Se Shqipëria dhe Kosova kanë të ardhurat më të ulta në Evropë. Malizi, reduktovi të vëshëm, mbajtin kontrol çmimin e karburantit. Dhe kanë mbajtur në kontrol dhe çmimin e energjisë elektrike. Maqedonia, të njëjtën gjë, mbajtin në kontrol çmimin e energjisë dhe të karburantit, uli të vëshëm. Si ndihmë të drejtë për drejtë për qytetarët. Kur ulë të vëshën, fitojnë gjithë. Ndërsa kur thua që do t'i japë 30.000 lek ati pensionistit që e ka pensionin cop-cop, më të vogël se 20.000 lek, atëre, kjo është diskriminim. Se, cila është diferenca midis pensionistit që e ka pensionin më pak se 20.000 lek, dhe ati që e ka pensionin më të madhë se 20.000 lek? Nuk është një diferencë e madhë. Ka pensionist që marri 19.000 lek, do më thëmë 1.000 lek i ndanë nga 20.000 lekshit, edhe ka dhe pensionist që marri 21.000 lek, që marri në më dhe 1.000 lek më shumë se 20.000 lekshit. Cila është diferenca është jashtë zakonisht e madhe, apo jo? Diferenca është jashtë zakonisht e madhe, mi disa taj që kam bërë qeverit e rethërotull Shqipëris me të Shqipëris. Po, pra, do më thëmë edhe këtu brënda ka diskriminim, po nga ana tjetër ka një diskriminim midis asaj çka ka bërë qeveria në Shqipëri me qeveritë të tjera përreth. Shtuar këtu dhe ndihmën për pandemitë. Ndihma për pandemitë në Shqipëri u premtu paketë e parë, paketë e dytë, paketë e tretë, paketë e biznesit. Nuk e pasin. Kurse vendet e rajonit patën këtu një test COVID vajti 50 euro. Në Evropë testi COVID-it ishte një paketë me 24 doza,
që të bëjë një testin, ishte maksimumi ishte 3 herë. Që të bënte gjithë familja gjithë javës testet, kënaqëshin testet pa Covidin. 3 ora. Kurse te në një test vajte për. Ku është ndihma e qeverisë, no? A pra? Kur flitet për këtë paketën e dytë, paketa e dytë premton vetëm këtë dhënien e bonusit për dikute 400.000 persona, të 3.000 lekshin, edhe janë të ndara. Pensionet e invaliditetit, pensionet familjare, pensionet që marrin më pak si gjysmën e pagës minimale, familjet me ndihmë ekonomike, personat me aftësi të kufizuar të verbrit edhe paraplegjike. Po këta janë 440.000 persona në Shqipëri. Janë 17% e popullsisë. Imaginoni tani 17% e popullsisë që është një shtresa më e varfër e të varfërta. Kur thuhet din, ligji për ndihmën ekonomike, ligji për pensionet e invaliditetit, ligji për mbështetjen sociale, ligji për mbështetjen për papunësinë, kanë një fjali aty ligjet që thonë ndihma, mbështetja për papunësinë, ndihma sociale, mbështetja për familje, jepet për jetesë dinjitoze dhe që njerëzit të kenë mundësi të zhvillohen nga ana arsimore dhe profesionale. Tani ky 3.000 lekësh mos është gjithë dinjitos, nuk është dinjitos fare. Ky 3.000 lekësh të ndihmon ty që të zhvillohesh nga ana arsimore dhe profesionale, që të bësh një trajnim, që të gjesh punën më kollaj pastaj pas 2-3 muajsh, jo, nuk të ndihmon. Nuk është as ndihmë për zhvillim profesional, edhe as dinjitos. Unë do doja një opinionin tuaj, zoti Ceko, në raport me inflacionin, sepse si konsumator, si qytetar, unë e ndjej nga xhepi im. Dhe besoj gjithë teleshikuesit e ndjejmë. Harxojmë më shumë e blejmë më pak. Si janë shifrat e qeverisë dhe si pas opinionit tënë profesional, sa duhet jetë në të vërtet inflacionin? Shumë e drejtë. Në qoftë se do të bëjmë një krahasim me transparencën që bëhet në Evropë në lidhje me inflacionin, edhe në Shtetet e Bashkuara, në Japoni, në Britani, ku dion, ata e pranojnë që çmimi i naftës është rritur me 42%. Ata e pranojnë që çmimi i energjisë elektrike është rritur me 38%. Ata e pranojnë që çmimi i transportit është rritur me 36%. Ndërsa ne nuk e pranojmë. Ata e pranojnë që çmimi i ushqimeve është rritur në përgjithësi me 14%. Ne themi që inflacioni është 7%, 7.4%, 6.7%. Por ne nuk e themi që ky inflacion është inflacion vjetor, është inflacion mujor, apo është inflacioni vetëm mallrave të konsumit përditshëm, apo rritja e çmimit të mallrave të konsumit përditshëm, apo është inflacion përgjithësi. Ka një konfuzitet shumë të madh në lidhje me çështjen e shifrave në Shqipëri. Qoftë nga shifrat që deklarohen nga Instituti i Statistikave, që për hir të shëndetës ka bërë çik përpjekje që bëj çik shifra më të saktë, qoftë edhe nga shifrat që publikon qeveria në Ministrinë e Financave apo qoftë edhe shifrat që publikon Banka e Shqipërisë. Tani ne si studios duam shifrat saktë. Në qoftë që të marrim që të themi nëse si duhen bërë gjërat. Nëse qeveria na mashtron e studiosve me shifra, edhe ne pastaj fillojmë studiojmë me shifra të gabuara, ne s'kemi që t'i themi qeverisë, nuk kemi që t'i sugjerojmë qeverisë si të përmirësoj situatën. Sepse studimet tona mbështeten mbi shifrat gabuara. Minimalja, kjo është minimalja që studiuesve duhet t'i jepen shifrat sakta. Unë mendoj që inflacioni në Shqipëri nuk është 7%, është 7.4%, siç kanë deklaruar ta përqeshorin apo 6.7% për majin. Sepse në Shqipëri jo vetëm që janë rritur çmimet, po ashtuar dhe niveli papunësisë. Do me thënë, ka shumë njerëz që s'marrin më rrogën. Drejt. Do me thënë, nuk është thjesht si kur t'ishin njerëzit si kur t'a merrin rrogën. Edhe që kanë rritë shmimet, po njerëzit e marrin rrogën. Jo, në Shqipëri janë rritë shmimet, po shumica njerëzit nuk marrin rrogën. Aq më tepër që në qeshër, kori, gusht, qeveria nuk ja dha ndihmën shtresave të paprivilegjuara. E pezulloj. Se tha, do marrim një vendim shtator, tha, që do t'i bëjmë gjërat më të bukura, më të mira. Tani, nëse qeveria mendon se në periudhën e verës njerëzit nuk kanë bukë, e njerëzit nuk duan të vishën se është verë, edhe hutrinë edhe më shumë, edhe më çutra, edhe nuk duan këpucë, po duan shumë me dy rripa sandale, dhe pun tjetër. Ti heqësh 3 muaj njerëzve ndihmën sociale duke i mashtruar që në shtator do dalë një ligj i famshëm
që do bëjmë rregullira, kjo nuk është transparencë dhe asgjë në tokë. Dua dhe një opinion tjetër tënde në raport me Air Albania, një kompani e cila përgjithsisht PR-in e saj e ka bërë falas duke i ofruar udhtime ministrave, kryeministrit dhe në të gjitha, po themi, operacionet politike ka qenë pranishme. Flitet për një falimentim. Sot ministra tha, le të bëhet, shteti ka vetëm 10% dhe tregon që funksionojnë institucionet. Opinioni juaj? Shiko, kjo, Air Albania është si puna atyre fëmijëve ilegal, që pasaj ngelen jetim, që nuk i den një rizot. Edhe lëvizur kryeministrit, ka lëvizur me të, pra ka qenë instrument politik. Po pa tjetër, ka shumë biznese në Shqipëri që janë licensuar si pronë publike, edhe në fund kanë dështuar për shkak të paaftësisë, për shkak të korrupsionit, të mos harrojmë për shembull armën. Agjencinë e marketingut, të rafinimit, të transportit të karburantit në Shqipëri. Si përfundovi armën? Të mos harrojmë për shembull mënyrën se si kanë falimentuar kompanitë e usjellës kanalizimeve. Që vetë kryeministri ka pranuar që janë kompani që kanë ofruar numrin e punojësve, kanë bërë shpenzime të tepërta, nuk din të menaxhojnë. Të mos harrojmë këtu që kur u bë privatizimi, një pjesë e mirë e kompanive që ishin ish publike, në një pjesë të tyre e shteti mbajti aksionet. Mbajti 20-30% aksioneve. Ku janë aksionet e shtetit në kompanitë që u privatizuan në vitin 94? Ku kanë përfunduar aksionet e shtetit te këto kompani? Kanë qenë kompani të rëndësishme? Kanë qenë kompani që furnizonin Shqipërinë me bukë? Kanë qenë fabrika buke, fabrika mielli? Kanë qenë kompani agrobiznesi? Ku shteti mbajti 20%, 30% aksioneve? Kush i ka këto aksione këtyre kompanive tani? E pra, këtë të shikoj kontroli shtetit, sepse është pronë publike. Pra, duhet, me sa kuptoj unë, një opozite fort dhe eficiente që të shkojnë gjërat në vend. Unë ju falenderoj, zoti Ceko, që sollët interpretimin profesional në raport me zhvillimet politiko-ekonomike dhe sigurisht na qartëson ne që si që ndor edhe nga, pak të nuk personalisht, nga kjo intervist, të gjithë koston e paguajmë ne fundorët, ne taksa paguesit dhe ne konsumatorët e produkteve. Qeveria ka fituar 320 milion të ardhura më shumë në buxhet dhe do ule dhe debitin si pas saj. Ne paguajmë, apo jo? Kjo është formula. Kjo është formula që ka zgjedhur kjo qeveri. Drejt. Okej, ju falenderoj, zoti Ceko, dhe ju uroj punë të mbarë se e di që keni një takim profesional për të realizuar pas intervjisës. Falenderoj dhe njerë. Edhe unë ju falenderoj për mundësi. Ky ishte emisioni për sot të ndërruar teleshikuet, ba do shifëm e ditë në mërkur, në ora 7, ditën e hente, kërkojnë ndjes për lapsusin, në ora 7:10 në dytë shtuar të tjerë. Nga unë Artur Nura, miru pafshim.